Për javë është aludohet se Kiara dhe Luizi do të bëhen prindër për herë të parë. Si pas disa burimeve, thua se ditën e djeshme çifti ka organizuar edhe gender reveal, ku kanë zbuluar gjinin e bebit dhe është vajzë. Dhe çifti duket se ka vendosur mos ta bëjë publik lajmin e ëmbël, duke mbajtur atë sa më private. Por ditën e sotme, moderatorja Kiara Tito ka postuar në Insta Story një foto të bashortit të saj Luizelli, duke pirë kafe gjatë kohës kur ka qenë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ndërsa dukej shumë I lumtur. Mirëmëngjesi, ka shkruar Kiara krahas fotos si një reagim indirekt ndaj lajmeve. Për sa I përket lajmit, na mbetet akoma të presim. Deri në një prononcim të çiftit.